Sus señas. Person de 10 years, shpresoj që ju ka mirë të vini në kanalin të imë YouTube-ës. Si që po e sëni po është sot apet kina me bo, thojt. This kind of video nuk është my favorite, se nuk e këshyri vetën si me kone profesionist ose dikush që mu i mjë mësu që shmi bo, thojt. Amoma, si kam shumë komente edhe në Instagram shumë njerëz më shkruajnë me bosha si video, dishta me thonë hajt, why not? By the way, thajt kam janë njësta shumë i bo, amo idej nuk e kam se qka kam e bo. Cilin gjyrë ose qfar dizajn e hiq, bashkë nuk kam idej, vetëm me di që përdu mindru se që kënë gjyrë më mu ka bo bajat. Njëherë kam e bo dorën e djathtë. Po, dorën e djathtë. Se është mazor për mu, se me të majtën e punoj djathtën. Shumë legjikisht është. Ta kry njëherë këtë dorë, tani shumë nga kolaj e kam djathtën me bo të majtën. Kështu që rëni me mu dhe në fund të shohim për njëra këm zgjellë dhe që ka këm bo. Edhe, by the way, mos harroni më bo subscribe edhe me dhejzat ziljëna që shikojme nuk e di, vetëm shkurt bërma një subscribe.
Kishtë atë e mi të shëmtuar. Amo, ja, thojtë më në fund, si doken. Shpresoj që ju ka pëlqy kjo video, shimin video në tjetër. Love you, bye edhe, mos harroni më bon subscribe, bye.